NATO dënon me forcë sulmet e tmerrshme të, të Rusisë në Ukrainë. Sekretari i përgjithshëm Jens Stoltenberg zhvilloi një bisedë telefonike me ministrin e jashtëm Dmitro Kuleba lidhur me shënjestrimin e civilëve nga forcat e Putinit dhe i ofroi mbështetje Kievit për aq kohë sa do të jetë e nevojshme. NATO do të vazhdojë të mbështesë njerëzit e guximshëm të Ukrainës në luftën kundër agresionit të Kremlinit për aq kohë sa do të jetë e nevojshme. Edhe bashkimi e Europian dënoj fuqishon bëmërdimet e ushtrisë ruse mbi civilët në Ukrajin, duke i konsideruar ato një krim lufte dhe diçkat të për barbare dhe frikacake, si kundër përgjigje, bloku me 27 vende antare, po shqyrton sankcionet të reja ndaj Moskës, përfshirë kufizimin e ndje në trekti, gjithashtu bëhe, po premton dhima të reja ushtarake për Ukrajinën. Mes atyre që dënuan aktet barbare të Rusis, ishte dhe presidenti frances Emmanuel Macron dhe kancelari Gjerman Olaf Scholz mes shumë liderve të tjerë. Moldavia që nda një kufi me Ukrajinën denoncojë Rusin duke konfirmuar se raketët të ndryshme shkelën hapsiren e saj aerore. Edhe Kina ka reaguar për breshërin e sulmeve raketore të Rusisë duke theksuar se shpreson në ullje në shpejt të tensioneve.